Hapet vari egjiptian, nuk ishte magji dhe mallkime, por vetëm kocka. Ministria Egjiptiane e Antikave ka zbuluar detaje të reja rreth skeleteve të gjetura brenda sarkofagut misterioz të zbuluar në Korik. Sarkofagu i granitit që datonte në shekullin e 4 para Krishtit u gjet në Aleksandri. Dhe u protestua gjatë në rrjetet sociale për të mos u hapur pasi besoi se ishte i mallkuar. Mirpo skeletet tashmë janë studiuar nga një ekip shkencëtarësh, të cilët kanë përcaktuar moshën, gjininë dhe detajet e tjera për tre skeletet e gjetura. Ato i përkasin dy burrave dhe një gruaje të gjithë të moshave të ndryshme. Gruaja ishte më e reja, 20 deri në 25 vjeç. Një nga burrat ishte i moshës 35-39 vjeç, ndërsa tjetri ishte pak më i madh, 40-44 vjeç. Një tjetër veçori që shkencëtarët egjiptian zbuluan ishte një vrim në kafkën e njërit prej burrave. Megjithatë, kjo vrim nuk ishte shkaku i vdekjes së skeletit, por një formë lashte e kirurgjisë. Vrima në kafkën e personit bëhej pasi besohej se lironte shpirtrat e këqij që kishin pushtuar personin. Një praktikë e tillë është e njohur dhe në ditët e sotme, por bëhet për lehtësimin e presionit të gjakut dhe ëntjes që mund të ketë pësuar truri. Sa i përket lëngut të errët të gjetur në sarkofag, i cili ngjalli kureshtjen e mira personave që donin ta pinin, ai thjesht ishte lëngu i kufomave.